Pavarësisht se ka nisur shitja e biletave për ndeshjen Shqipëri-Serbi, asnjë prej sportdashëve nuk mund të mblejë online biletën e tij. Siç mund ta shikoni nga këto pamje, faqja e Federatës Shqiptare të Futbollit nuk është aksesueshme për të gjithë tifozët shqiptar. Linku ku tifozët duhet të blejnë biletat thuhet se nuk është i disponueshëm. Prej 60 minutash ne po provojmë të blejmë një bilet, por faqja është e paaksesueshme. Për ndeshjen Serbi-Shqipëri, stadiumi Elbasan Arena do të jetë i pajisur me sistem elektronik për kontrollin e biletave, të cilat do të kenë element sigurie të nivelit më të lartë, të dukshëm dhe të padukshëm me sy të lirë. Sistemet e kontrollit të biletave në hyrjet e stadiumit janë të kompjuterizuara. Biletat për këtë event do të jenë të personalizuara dhe asnjë person i cili nuk do të mbajë një bilet me emrin e tij nuk do të lejohet të hyjë në stadium, thot Federata Shqiptare e Futbollit. Tifozët problematik dhe të dyshuar se do të shkaktojnë incidente nuk do të lejohen në stadium. Sipas FSHF-s, lista e tifozëve do t'i kalohet policisë së shtetit për të identifikuar ata persona që konsiderohen si potencialisht të rrezikshëm për mbarovajtjen dhe sigurinë e eventit. Çmimi i biletave për në tribunat kryesore do të variojë nga 6 deri në 10.000 lekë të reja, ndërsa për tribunat anësore nga 1.000 deri në 3.000 lekë. Ndeshja Serbi-Shqipëri do të zhvillohet në datën 8 tetor.